Territori i Kosovës për ditën e mërkurë parashikohet përshkohet nga një moti qëndrueshë me këthjedhime, vranësira kalimtare dhe me djel. Si pas parashikimeve, temperatura minimale do t'jetë 18 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet jetë 31 gradë Celsius. Era do t'fry në drejtimin një glindor me një shpejtësi mesatare, 1-3 metrë për sekund. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do t'jenë si vijojnë. Mitrovic 19-30 gradë Celsius, Podujev 18-29 gradë Celsius, Skënderaj 19-29 gradë Celsius, Pej 21-27 gradë Celsius, Prishtin 22-30 gradë Celsius, Gjakov 20-31 gradë Celsius, Malishev 20-30 gradë Celsius, Gjilan 22-29 gradë Celsius, Ferizaj 18-29 gradë Celsius, Kaçanik 22-29 gradë Celsius, Prizren 19-29 gradë Celsius.